Horoskopi ditor, 25 djetor, 2023, para shikimi astrologik, dashi. Krishtlindje të do të japin mundësin të argotohesh e të gëzosh. Do të marrësh një pjesë feste të madhe ku ndodhe shumë njërës që ti ke shumë për zemrë. Do të ke shumë energji dhe shdo shenë tjetër e zodiakut, me zi pret, për të pritur këtë fest, ka ishtë në makhnit të organizuar nga ju. Do të marrësh pjesë në gatime duke luajtur me fëmijët pranë Demi, do të takosh kës special sot në Krishtlindje. Do të vinë ndërmend shumë kujtime të bukura nga retrospektiva juaj por dhe pak të trishta. Më në fund Krishtlindje do të shërbejnë të pushosh pak pasi e lodhur shumë këtë kohë. Mos hezito por prano të marrësh pjesë në një parti pas darkës. Binjakët Tregoj dashur me njerëzit e afërm dhe fshinjët ditën e sotme është fest dhe ti duhet largosh fytyrën e mrzitur të gjithë do të marrin më të mirën dhe do të mundohen të të cilin frimën e lumë dëris. Merë të vjetër të gjyshes dhe e qeras njerëzit pranë. Disë shëri, vendosë muzikë dhe letë filloj festa. Gafordja Financa do t'je në gjëndje të mirë sot, edhe pse ke shpenzuar gugja për festa, ke menduar të shkosh diku me partnerin për krishtindje dhe kjo është gjëja më romantike që duhet të bësh, por pasit të darkosh me familjen do të akosh dhe një të njërë dhe do bëj të bëjtë të ndihesh shumë mirë. Ende pa filluar festa do të blesh i qëra shumë të bukura. Luani, do mbushesh me dhurata këto kryshlindje, do bëhesh të ndjesh aqë ndjeshëm dhe emocional nga buja e të tjerë vendajteje, ndoshta dhe altruizmi të lumë të ronë. Bëja për të jashë këtë gjë dhe i e pidurata. Ma jo vetëm kajsh, por gjërat nuk do të duken më. Dhuroja taj që kanë nevoj për ndihmë tënde dhe do të ndihesh shumë i lomë. dhe mos u abit një mesaj nga një personi cili e ke dashur dikur dhe do tjetë momenti dur. Virgjëresha, është një ditë e me të gjëndrosh për njerëzve të tu të dashur, dhe ndodhesh ndodhe familjes nuk do të thotë se nuk do të festosh kështindjet. është një ko feste dhe ke njerëz rotull cilë të cilët të duan dhe të suportojnë. dhe vëndë që të mërzit është duhet të bashkojsh me mishë dhe të festosh me ta. E një person i ndershëm dhe i lumtur, Ju besnik dhe të gjithë të duan dhe prandaj duan të festojnë me ty. Peshorja, ke para plot për të shpenzuar sot, përveç se ke mundësi të shpenzosh, ke edhe për të kursyer. Familjarët e tu do të gëzohen shumë nga një surprizë që ke përgatitur për se i cilin mbrej tyre. Nuk e tipi i festave apo i shërimve për mos më hoj që ndjen emocione të forta. Një kartoli nga partneri do të bëj që të ndjesh më i dashëruar se kur. Kushe di se që farë shkryet Akrepi, në vënd që të mendojsh për kreshtindjet po mendojnë për projektin tëndë, dërsa të gjithë po argotohen duke pregatitur dhuratat, ti preferon të ulesht një një cepe të shkruash, të pikturosh apo dhe të kompozosh muzikë, pasi të kalosh pak ko vetëm, do shkëputesh dhe do fokusosh plotësisht të kfesta, do bashkohesh me të tjerë dhe do pish verë. Shigjetari, dhe shumë i zënë sot me pregatitjet e krisht Do merresh me gatime, me pastrime dhe zbukurime e kush e di se çfarë tjetër. Mos u ndje si ilon pas dore, sepse të gjithë po flasin mirë për ty. Ata janë shumë mirë njohës për ndimin e suportin që këdhën në atmosferën e festës. Një shëtitje romantike do tjetë gjëja e cila do të bëjtë të ndije shumë mirë dhe i dashëruar. Britë japi, do marrës një qek ose zarf me para, do gëzër shumë dhe do të kesh mundësi të blesh gjërat që keme nduar. Një i afërm do të konsumoj një temë shumë interesante me ty. A i ka nevoj për këshillën tënde, ndë, kështu që mos të kurse për festa, nëse ke menduar se të mund të fshjet në dhuratën tënde, sot do të asbulosh. Êshtë momenti dur që kryshtin ju bëjnë që të ndijen mirë, dhe nga krau tjetër të përjetoni emocionit të paharueshme. Ujori Për këtë shenjë zodiakale thuhet se krishtlindjet ju bëjnë të ndiheni më të relaksuar. Ju përgjigj kjo ditë sepse keni nevojë prej kohësh të argëtoheni me njerëzit tuaj të dashur. Ndonjëherë është bukur të mos jesh në qendër të vëmendjes, por edhe një person i rritjeve sociale sikur se ka nevojë për pushim. Nëse ju ftojnë për një fest, atëherë duhet shkoni patjetër. Peshit. Ju ka dalë lamë se jeni një person që ndërroni me sy hapur, por kjo është një an pozitive e karakterit tuaj. Kur merrni përsipër të bëni një punë domethënëse produktiviteti juaj rritet më shumë. Ju nuk hezitoni edhe nëse ju kërkohet të bëni një punë jashtë fushës tuaj, Endresat e ndërsa të tjerë do të mbështeten këju pikërisht tek këtë gjë, për krishtlindje do të merrni dhurata pa të pafundme, sidomos nga bota profesionale dhe kolegët.